Ani, eu iam McDonald's. Po mire ka se qërë me plot. Po dhe më qërë më mund bërë, nga? Po ju po, adin që ishte se une, kër ti drejtoj flan, në veç rritë të jabu që shta. E rak nej, na rak. Une se ndrejtoj po dhe, një dukë, një dukë, më bërë, së më lëko. E... I njërë maksimum. A se flojë në? Plakum që i bërdi. O shani. Falemderit, Dafina, falemderit. Bërdi kusha jem e klur. Shan, falemderit. Po, ndash këthej onash. A ju në Gjermani, ju jam McDonald's.